Hajde. Po jo bre portofoli dalin makina. Hajde koco. Ja guze sa dhe. Jo jo ka marr. Po guze. Po lejë më të vinë këtu të shi që a keni që boni dëmsh. Maro. Come on, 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 come on
Iparit. Kush ky është tekën gjumë vetë, atë ke gjumë në gjumë. Njatë, e lef, e mjullat më. Rikthejni pas një shputje me qiklismin e vazisme. Po. Si ishte kjo rikthejnë? I fuqishër ishte, kishte shumë e kulpa nga pjestarë tje, një edhe Riko Savar, po ashtu, edhe Tiranës. Po, me mundësimet më në kërëm ujtë make-up. E loshme ishte, po, që të rabo. Rëndë se keni garuar me eliten, pra me moshë më të mëja se ju, po. Ju arritet në finisht të jeti i treti. Po, i treti. Si ishte koordinimi mirë me ekipin e Vlaznis, apo orës? Po, edhe bashkëpunimi shumë mirë me ekipin e Vlaznis, po edhe tjetë kena limon një tjetën, po kena bo një shputje për i largë shumë dhe i në lollë ka ofër finisht shumë. Si është të përfajsosh Vlaznin? Mirë shumë, kënëri. Atëherë vini nga Italia për të përfaqësuar ekipin e Vllaznis. Si të duk, si herë e parë që garon me Vllaznin Qiprizën? Shumë bukur, kur kam ardhë kam menu si ishte ma kalaj Gjana, vesh se është jetin mirë edhe këtu. Rivaliteti ishte i fort? Po, shumë i fort. Sa vjeqini? Po njëm 17 vjeq. Dhe keni garuar me eliten, pra me të rritërit, por arritët që të delit të i pari. Ku ja dedikoni këtë sukses të garës e pari? Ja dedikoj kushinja e steme Anteja. Ndërko që nesër i praktikitet e garë, jeni të pregaditur që ti i parbaloni, a jenë në stërvitje me... Po, jenë në stërvit shumë këtë vit, jenë gati. Ishte ndihmesa edhe pjesë tjetër të ekipit, apo qëfar ndodhi në garë? Pasi gjithë garës ju keni uheqër gjithë, keni qënë kryet të gjithë qiklistave. Po, ishte një bashkë koordinim me qiklistët tjerë? Kam nimu shokon tem, e ekipit, kena mbrit mirë të dhe. Si është nivelli qiklistëve në Shqipëri? Është gjysë e gjysë, nuk ka shumë fmi si ecin, përse ecin mirë. Suksese. Faleminderit.